Taj pere, nije? Da. Što je treti? Taj pere, taj pere. Ti veš për të një punin që zëgjë, që? Kush? Nuk të qëna në kushë morë, ne? Zgaj gërë të ti. Qërë, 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 qërë. Shëmi fërë, dhe që dhe hubi pak sekunda se ju narë, ke? Forë në shëmi, që? Se bove, që në ta është bove? Ure në tërë bove. A i se mire do? Jo, rejete dhe kjo ashtë. A i se ko që të nështë bove është? Në tek zjo, kjo sta që bide ti. Se harrën, që përnë si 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 përnë